إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. Falënderime dhe lavdrime të takojnë të madhi Zot Xhela Teala, paqja dhe mirësitë e Zotit qofshin mbi profetin e tij, mbi familjen, shokët dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e profetit Muhammed alayhi salatu sallam deri në kiamet. Të dashur vëllezër, kur besimtari e kupton se në këtë botë është kalimtar, në këtë botë është një udhëtar në të cilën ai ecë çdo ditë, si që thot Hasan al-Basriu se obiri Ademi një dit është për ty dhe një është kundër teje. Kur besimtari vije në këtë pik, atëherë duhet të ngritet niveli vedijes të kaj, që kjo udhëtim të jetë prej atyre udhëtimeve të cila do të aqoj në cakur, në finalen dhe në synimin që a i dëshiran. A i është takimi me Zotin. Këtë synan gjdo besimtar dhe duhet të synoj. Për ata, Ibn Kaimi thot se njerëzit janë udhëtar në këtë botë derisa ti vendosin valigjet i tyre, thot, në xhenet ose në xhehenem. Çdo ditë udhëtohemi drejt botës, por besimtari nuk duhet t'ia lejoj vetës së të jetë, siç thot Ali Tantawi, të jetë një fletë kalendari që shkput një ditë. Thjesht jeta ja fleta e të cilën e shkput dhe e gjun. Një ditë ka kalu, por besimtari vedia e tij duhet me qenë tetë më e madhe që në këtë udhëtim ai t'i di dhe t'i kenë pajisjet dhe mjetet e këtij udhëtimi që i vynë për me shku tek caku i tij inshallah në xhenet. Shumë pika të shkurta vëllezër do t'i shpalosi këto mjete që na vynë çdo herë, çdo ditë. E mvarë do thotë sa ne pajisemi me to në udhëtimin ton që i kemi do thotë dhe që e lutmi Zotin çdo ditë që na në këtë udhëtim na jep stabilitet, kur ne i thomi ihdina siratal mustaqim, o Zot na uzo në rrugën e drejtë. Në këtë udhëzim pra, për cilën në këtë rrugë ti që na ke mundsu, ne ta njohim këtë rrugë, na mundso që të qëndrojmë stabil në këtë rrugë. Por në këtë rrugë vëllazër duhet patjetër të ketë mjetet e veta, ato janë. E para furnizimi, فَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Thot Allahu furnizono, sepse furnizimi më i miri besimtarit kush është devotshmëria. Karburanti, ajo me të cilën ecë zemra besimtarit në rrugën e Zotit është takvaja. Takvaja devotshmëria, kur besimtari çdo ditë mundohet të mohafru dhe më bo më i mirë se dita e djeshme. Tjetër mjet që i vynë besimtarit, i vynë një mjet i cili i ka tri elemente, i cili i ka këto tri elemente që i përngjasojnë dhe thot krahve të shpendve që nuk mujnë me fluturu, thot Ibn Kaimi, besimtari nuk mundët me fluturu asnjëherë për derisa nuk e ka krahun e dashuris dhe krahun e frikë respektit dhe shpresës tek Zoti. Kur janë këto tri elemente, dhe thot tek besimtari, atëherë ai e ka dhe thot udhëtimin e ti është nivelin e duhur. Pse kini arë ju sënë gjumë? Kini arë dhe thot për tri këto arsye që u përmendën. Kini arë dhe thot sepse është dashuria e madhe që vjen besimtari që e ka për Zotin. Një. Anën tjetër nëse e kishe lanë këtë gjumë, e ke pas një ndjenjë të frikës se mund Zotin me mëndushku, sepse jam të e bo një gjuna, jam të e lanë një prej obligimeve të Zotit, dhe tjetra që është pse jeni sot prezent këto, është presa në shpërblimin e Zotit. Këto janë dhe thët ato tri kryesore në gjdo adhërim që i vynë dhe thët si mjeti udhëtimi besimtari. E bën me dashuri, e bën pastaj prej frikë respekti që ka për Zotin, por edhe shpresën prezente që çdo herë shpreson tek i madhi Zot se Allahu nuk e humb asnjëherë mundin e besimtarit. Në udhëtim patjetër duhet me pas hartën, e harta më e mirë e besimtarit, sa herë që e humb rrugën, sa herë që e humb orientimin e vet, ai kthehet libri i Zotit dhe sunetit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për ta gjetë do thot kohën dhe për ta gjetë kiblën që ai tulton në këtë udhëtim derisa të shkojë tek Zoti i tij. Prej këtyre mjeteve do thot që na vjen neve është edhe tetë i rëndësishëm shoqëria e mirë.
Thot profeti Muhammed in el mërë ala dini khalili fe njëndur e hadu ku me ju khalil. Njeri është në fejnë e shokit vetë, andaj këshu nëse, konë pa e shëqërani. Shtejet të jetë rëndësishme në ultimin në rrugën e Zotit me pas rrethin dhe shëqërin e mirë, sepse ata ndimojnë, ata janë përkrast dhe janë dora e djath e jotja me të cilën hetë se bashku dhe thot për tek Zotit. Aja që kena vynë të thështë dëherë në ultime, nuk ka dushim se njëri ju t'i vynë dhe relaksimi, ato janë stacionët që Zoti i ka bo për neve, muslimanës si që është namazi, si që është dhikri, janë me gjilisët ku besimtari relaksohet, si që janë këto me gjilisët dhe thështë saj ditët gjuma, seher që kena halë, seher që kena probleme mundohet besimtari, gjitha ato probleme milion e spaku në këtë kohë që qëndranë, spaku në këtë kohë që qëndron në xhami, ta ndinë dhe thot relaksimin e shpirtit e ti që pastaj ta vazhdojnë jetën, ta vazhdojnë ultimin. Dhe nuk ka dyshim se e fundit është qëllimi, duhet jetë i qartë për çdo vepër që e bëmi, për namaz, për sadaka, çdo hap që besimtari e bën duhet të jetë kënaqësia e Allahut xhellahu te ala. Për ato thot i madhi Zotu fi dhalike falyatanafasil mutanafisun, e për këtë let garojnë dhe thot garusit. Për kënë me garu, duhet me garu dhe thot për me fitu gjenetin Zotit. Gjeneti Zotit, si që thot Ibn Qayyim Rahimullah, o madhi gjithë më shirë shmit ka dalë në treg, andaj a ka mështëri që e blenë. Dhe gjenetin prej se Zotit e ka kriju, e ka lënë të hapër dhe thot për besimtarët, gra e burra, për ata që dojnë dhe thot me blenë gjeneti. Gjeneti shite. Shite dhe thot me qmem të jetë modest. Veç pak vynë mund, pak vynë vullnet, pak vynë angazhim, edhe Allahu dhe thot ta mundëson gjenetin ty dhe mu. Sepse në gjenet ne nuk himi me vepra tona, por ne në gjenet himi të dashët me mëshiren e Zotit. Ndaj specifikat e qëllimi duhen të jenë të jetë të kjarta, të kemi sinceritet në vepra tona, të kemi vullnet, të mundohemi, dhe për çdo hap njetën tonë ta synojmë kënaqësinë e të madhe Zot. Kur e arrim kënaqësinë e Zotit, kur e arrim besimtarit që Zoti është i kënaqur me të, pastaj Zotit lëpi çka dush të thotë në këtë dunjë, se Allahu ta realizon të thotë dëshirën dhe qëllimin, sepse ti e ke arritë të thotë kënaqësinë e ti. Kjo është të thotë ajo niveli më i madh do thotë që besimtarin duhet më mundu çdo ditë, çdo synim, çdo hap, mundohet do thotë me kënaqë Zotin tënd. Çdo lëvizje që e bën, qof në adhurimet që janë vetëm për Zotin, qof në raporte njerëzore, mundohu thuj me këtë hap, me këtë vepër, u mundona unë me kënaqë vetë Zotin tëm. Nëse Zoti jam është i kënaqur, atëherë për mua nuk është problem, unë vazhdoj edhe në këtë formë, vazhdoj edhe në këto hapa e kështu me radhë. Andaj të dashur me, kjo ishte ajo që me ndumë dhe thotë të shpalosim para juve, lusë Allahun xhalla te ala që Zotit ju furnizoj juve neve me devotshmëri, na bëj prej Allahu prej atyre garuzve të cilët garojmë çdo ditë, e sa më shumë garojmë dhe thotë për me arrit kënaqësinë e Zotit, e kur të arritmi kënaqësinë e Zotit, me lejen dhe vullnetin e ti kena me arrit inshallah edhe gjenetin, gjithë që synojmë dhe thot me shkun gjenet me amelet, me veprat, me mundin dhe vullnetin ton. Hadha wa sallallahu ala nebijena Muhammed.